Universiteti Metropolitan Tirana u themelua në vitin 2010 me një mision të qartë për të ofruar të rinjve shqiptar dhe jo vetëm një mjedis universitar sipas standardeve më bashkohore dhe me një ofertë akademike të mbështetur në nevojat e tregut të punës. UMT, që në fillimet e veta ka patur si pikë orientimi fushat më të kërkuara nga tregu i punës, brenda dhe jashtë vendit. Oferta akademike e Universitetit Metropolitan Tirana mbështetet kryesisht në katër fusha kryesore: arkitektur, inxhinieri, shkenca kompjuterike dhe ekonomi. Është pikërisht kjo përzgjedhje UMT që i ka paraprirë suksesit deri më tanishëm, ku mbi 75% e studentëve të diplomuar kanë arritur të punsohen brenda dhe jashtë vendit në profilet ku kanë studiuar. UMT, përmes cilësisë në mësimdhënie, kërkimit shkencor dhe të gjithë komponentëve të nevojshëm për përgatitjen akademike dhe profesionale, ka arritur të vlerësohet maksimalisht në të gjitha akreditimet, si në rang institucional, po ashtu edhe në nivel programesh studimi. Suksesi punës së UMT mbështetet mbi tre elementë rëndësishëm: student të përzgjedhur dhe cilësor, staf akademik vendas dhe i huaj me eksperiencë të gjatë profesionale dhe akademike, dhe infrastrukturë teknologjike bashkohore e përshtatur sipas çdo programi studimi. UMT ka ofruar dhe ofron bursa të posaçme për studentët e ekselencës, duke i bërë ata pjesë të auditorëve dhe të suksesit të tij. Që në momentin e parë në UMT, çdo i regjistruar pajiset me çantën e studentit dhe kompjuterin personal, që u vjen në ndihmë gjatë gjithë jetës studentore.